Në 182 shkolla të vendit, regjistrimi i fëmijëve në klasë të parë do të bëhet përmes portalit e-Albania. Ky projekt aplikohet për herë të parë, por jo të gjitha shkollat janë të përfshira në të. Nevila Rrepishti, drejtuese e portalit qeveritar, sqaron se për ato institucione arsimore, të cilat nuk janë të përfshira në regjistrimin elektronik, regjistrimi do të funksionojë sipas mënyrës së vjetër. Në pjesën tjetër të shkollave, të cilat nuk janë të përfshira në këtë proces online, me vendosjen e Ministrisë Përgjegjëse, Ministrisë Arsimit, regjistrimi në klasë të parë do të jetë si gjitha vitet e kaluar pranë sekretarive të institucioneve arsimore. Kjo mënyrë e re përmes portalit qeveritar shmang edhe zgjedhjet preferenciale të shkollës. Pra, çdo aplikim dhe çdo regjistrim në klasë të parë, institucioni arsimor sugjerohet automatikisht nga ndërlidhja me vendbanimin e aplikantit. Pra është e pamundur që prindërit të kërkojnë të regjistrojnë fëmijën në një shkollë preferenciale. Me këtë mënyrë regjistrimi, prindi nuk ka nevojë për asnjë dokument, pasi ato ndodhen të gjitha në portal. Mjafton që të identifikohet dhe të zgjedhë njësinë administrative dhe rrugën ku banon. Vetëm në rastet kur regjistrimi kryhet nga kujdestari ligjor, i vetmi dokument që duhet ngarkuar në aplikim është ai që provon këtë lloj përkatësie. Pas aplikimit, prindi pajiset me një kod përmes së cilit mund të kontrollojë në çdo moment se në çfarë fazë është shqyrtimi i kërkesës së tyre. Dhe vetëm 10 ditë para fillimit të shkollës në drejtorinë e saj, duhet që të depozitohet certifikata e vaksinimit të fëmijës. 10 ditë, jo më pak se 10 ditë para fillimit të vitit të ri shkollor, prindi në rastet e pranimit në sekretarinë e institucionit arsimor përkatës duhet të depozitojë kartelen e vaksinimit të fëmijës. Në vetëm 3 ditë janë kryer rreth 2000 aplikime, ndërkohë që ende nuk është e qartë se për sa kohë do të jetë i hapur ky shërbim.